Edhe na kena problem ma vjet për vjet, vjen ke maçana këto. Edhe bllokohet çdo gjë këto. Ke shtëpia poshtë, unë kam shtëpinë si do poshtë. E fjalë, vjet për vjet vijnë llumra, hale, banja, ça s'vjen këtu. Se ça hudhin atje lart, i vijnë nga Tirana, i hudhin atje. Mbajnë zhavorr, çojnë Tiranë, na mutin e Tiranës nuk mund e bajmë për vjet na. Po ta shohësh lumin tani e ke zi këtu. Ja, po ti ka fal lumin, ja. E dyta, tha na nuk jena dalë fare, ta shtetit është, ka votat i kërko, ka investim nuk bo, vjet për vjet, vjet për vota, sa herë ka votime, e investim s'bëjnë, që ça të bëjnë me ne nuk e di, është. Unë kam hodhë gjithë ata lekë atje, po mos kisha avllin, mu ma kishe shëm shpinë. Shansi im e ngreta avllin paktën, e pa ta po gurë e beton, edhe vështova, ujti 2 metra lartësi, Dhe shpia i ka majtë avllia ime, se ka qenë të i shëm krejt. E gjithë kjo nga se vjen? Kjo vjen nga inertet e gurores. Bluj atje, lej atje, hik, hajde, merr, hyj firmë, deli tjetër, hyj tjetër, deli tjetër. Tani e kanë marrë thujnë me të gjumë me shjaksit, ata as erdhën me hap kanale, as me pastru, as i gjo, erë vetëm komuna, komuna pru ekskavator, shyqyr zotit, si i mura në telefon, se s'ka qenë të ardhë. Ndoshta, ndoshta dhe vizhi, s'e di. E vjet për vjet si ta vas kina. O atë vend të bre, e të punuaj atje. Na hajmë me nërë me thonë, ta inertet e grit. E prap, prap kanë ardhë me hap ta kanalin do. Qa po të shurë Na lek nuk i kina tepër. Puno gjithë ditën e shko, hodhi ke shpia, të vjet ta shem për i ditë ai. Ai pse do me bo fitime me, me, me zhavorre, me, me, me rane, me, me kalmuqe.